të në pranverën e ardhshme. Me një logjikë që e pash dje, duke thonë që kur kena ardhë në pushtet e kena gjetë Kosovën në bunar. Më falë në qytetarë, e drejtona qytetarëve. Më falë, në podrum. Edhe e njëjtë. Njëjtë në kuptimin e konceptit, më falë. Qytetari i Kosovës nuk u kanë në podrum. Në podrum u kanë në vitet e 90-a. Qytetari i Kosovës, ose shteti i Kosovës, është liru, ka shtet. Në bunar, ka qenë. A? 90 në bunar. Po dhe? Po, do më thonë, Nivele të ndryshme. Veç ta përfundoj edhe. Pra, është fymje për popullin e Kosovës, me thonë ju jeni konë në podrum. Ka institucione, ushtri, polici, ambasada, ekonomi, e tjera, e tjera, shkolla e tjera. Që është bërë në podrum? Që është bërë në podrum? Okej. Kjo është një fyrje jashtëzakonisht e madhe që i ka ndodhur. Se e kemi zgjatur këtë pjesën e parë, por gjithmonë është në funksionin tuaj, zotrin të nderuar.